Viem. Je tak... U kthejmë dhe u takuam bashkë, erdhi momenti takohemi dhe bashkë në fund. Po, edhe ti po fliste për pjesën e plazhit, për pjesën e aktiviteteve ndryshme që ndodhin në plazh dhe të fëmijëve. Të fëmijëve. Po nuk janë vetëm fëmijët, janë edhe prindërit ndonjëherë që duhen të gjejnë mënyra alternative për të u argëtuar, por nganjëherë të mbajnë trupin në formë sepse plazhi vetvete ka një llogarim, se mënyrën se si njerëzit paraqiten, kështu që nga format më elegante që mund të mësosh edhe se si të bësh dhe impresionas, lësh përshtypje të mirë tek tjerët, është që të bësh balet, zumba. Të cilat në fakt prej vitesh tashmë në Tiranë janë bërë pjesë e ambienteve kryesisht të natës, po meqense kërcimet latine më bukur se sa në Bregdet, nuk besoj se ka vend tjetër ku mund të qëndrojnë apo jo. Unë s'e ka provuar ndonjëherë, kështu që. Jo, më kushtoj çështje syri po them unë. Kështu si si shihet. Logjikisht. Po flasim për këto, aktivitete të këndshme që organizohen në mënyra individuale kryesisht nga njerëz të pasionuar që kanë eksperjenca në ambiente të ndryshme në kryeqytet, të jetës së natës dhe tashmë, të jetës së ditës dhe të natës, por në Bregdet. Se për çfarë do të flasim, ju prezantojmë të ftuarit. E fillojmë me Mariana Shkretën, instruktore aerobie. Përshëndetje. Mirë se i kthehet në zonën e Pazinës. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhe. Ju prezantoj me Indrit Voga, instruktor i kërcimit latin. Mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta në pas ka shumë kohësh. Po, pas shumë kohësh. Kishe marr malli. Mirë se u gjeta. Faleminderit që je këtu. Si dhe Brian Atafajn, instruktor e zumba. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Tani, është një trend ndërkombëtar apo trend shqiptar ky kërcimi i këtyre ose këto lloj aktivitetesh në plazh? Atë ndërkombëtar besoj se duhet të jetë. Sa ka ardhur koha që është futur dhe në Shqipëri, ka gati 4-5 vite që kërkohet. Na telefonojnë, na kërkojnë për evente ndryshme, shiko, bëni një grup, më thoni, thuani pagesën ose format e bashkëpunimi, do të bëjmë ca animacione në plazh, ca koreografi zumba ose latine. Kërkohen dhe kanë pasur efikas, kanë qenë efikase të gjitha organizimet, domethënë për vendin ku janë bërë, për plazhin, se njerëzit janë çuar, janë aktivizuar, të rinë, të vegjël, mosha jonë, komplet, domethënë bëhet një lojë e bukur mes kërcimit, muzikës latine dhe gjitha këtyre bashkë, domethënë. Si gjeni njerëzit që vjen ndjekin këto kurset ose këto aktivitetore, shkoni në çadrë, jepni në një petë palosja? Atë nga eksperiencat, këtë vit akoma kemi filluar, fillojmë ndosha javës që vjen me organizime jashtë Tirana, akoma jemi brënda se ndosha dhe modet që ka qenë. Thjesht me një mikrofon, duke qenë një grup animatorë që të themi, bëhet një thiri, okej, dhe vetë ambienti ku bëhet beach bar, apo klabi, apo nuk e di plajë ku jemi, ka bërë gjallja një në përpare që shiko se sot ka zumba party, skruma party, latin dance party, nuk e di gjitha format. Mendimin tim mjafton që të vendoset një muzikë latine dhe i afrojmë vetë njerëzit në këtë mënyrë. Gjaku latinë, që kemi ne shqiptarët, apo? E kemi që. Bohen gjatë gjithë ditës, pra të kërcesh në plazh, muzikë latine, është e pranueshme, besoj që nga orët e e para të ditës, okay, para të mëngjesit, jo para kafes, po. Po. Por mbas orës 10 të para ditës, domethënë 10, 11, 12, se më pas shumë vap dhe nuk preferohet. Kryesisht në këto orare. Para dita. Edhe mbas ditja. Mbas ditja, po. Dark apo e po, besoj. Dark apo e po. Para ditja ka fluksin më të madh njerëzve që vinë në plazh dhe frekuentojnë. Kjo është dhe pse në këto orare është më efikas dhe gjithmonë bëhet. Do të shtoja që përveç zumbës bëhet dhe aerobi. Aha, po, sigur. Sepse jo të gjithë e preferojnë, po që fryma më e re kjo është zumba, dhe po ta shikojmë që sidomos të vit është përhapur shumë në për plazhe. Sigurisht në këtë vit do të ketë. Okej. Okej, janë tendenca që pa diskutim ne i shohim në botë edhe i sjellim. Por ne është një sjellje, nuk është se ka pasur. Kjo është arsye se dhe njerëzit janë më të interesuar për këtë pjesë ose i tërheq më shumë. Kjo është arsye se ka njerëz dhe besoj se pse ecën ka shumë si tendencë. Besoj që të vazhdoj gjithmonë se jo si gjithë tendencat e tjera që vazhdojnë dhe pastaj bëhet diçka normale. A është e vështirë pak a shumë ajo që Arbri tha, po për të kërcyer ndoshta përfshihen çik më lehtë se do lëvizin, po ti marrësh dhe të bëjnë aerobi. Ne jemi çik të kompleksuar si njerëz, duhet thënë. Pra aty me rroba plazhi, zumba nuk është një zumba e mirëfill. Po ta marrësh zumba që bëjmë në plazh, atë po diskutonim edhe me kolegët që nuk është se është një zumba. Nuk ka sforcime të mëdha, domethënë. Pikërisht, është më shumë një party latine vogël me hapa koreografik që mund të kapë nga gjithë njerëzit.
nuk merret më shumë si një sport ose një për dobësim, po thjesht për argëtim. Do të thonë ka hikur, nuk është më parsor, është dyrtësor trupi, sigurisht që bëhet pjesa fizikut, po që është më shumë për argëtim, që njëri të ketë diçka më tepër për të kaluar në plazh. Një mënyrë tjetër argëtimi. Një orë po them që do rastisi të bëj zumba një herë, që pastaj nesër si u gjen më. Nuk besoj se ka arritur maksimumin e përmasave. Ai që do bëj diçka më shumë, atë neve me Brian sa kishim sa kemi hapur një paketë pak ndryshe, domethënë paketë programi veror si të quajmë, dhe si pa dashet, se kisha me nduket pjesja ato që vinë aty mund të gjenë edhe në jug rëndon që më bëhen partit e zumba dhe latin. Kemi hapë një paket verore të aqruam të zumbët dhe kretimet latina që bëjmë vetëm për 2 muajt e verës. Më në brapa ndoshtë të ndrojmë formën e kursit e mësim dhe në të gjithë. Japim pak dhe latinën, po kryesisht në mbulon Brajana me pjesën e zumbës që edhe të djegin kalori dhe atë që pra të që realisht ka nardhë, më thënë, se kush do vetëm latinën, normalisht bën vetëm kursin, po ne këtë ratë kemi ofruar diçka ndryshe. Normalisht ndryshon zumba që bëhet në plazh apo në pishina, sepse është edhe aqua zumba që është më e fundit, preferohet shumë, dhe është ndryshe zumba që bëhet në palese, pra nuk është aq e fort, nuk është qëndra e vëmendjes tek tonifikimi i trupit apo të mbajmë trupin në formë, po më tepër socializimi, të kalojmë mirë, të njohësh persona të tjerë, fan me pak fjalë. Është për të kënaqur. Për të kënaqur. Mirë, shohim këtu që edhe të pamit në mbulim tani, që tregojnë që është një aktivitet që qenë ka goxha masiv, janë gjithmonë të rinj apo të gjithë moshat, përgjithësi gjithë moshat. Nga më të vegjlit, siç është edhe Zumba Kids, Zumba Junior, e deri tek Zumba Gold, që ka dhe mosha më e madhe, domethënë, e preferon. Ndryshon programi për ta apo ndryshon intensiteti, ritmi më ngadalt deri tek më i shpejtë për Po me vapën si e bënë e vësh, s'ka rëbëm. Kër jenë plazë, nuk është të dhja di shumë basi. Nuk është të punë, bëjmë dhe pushime, i kemi bashkë. Kër jenë ujë, nuk është të problem. Kër jenë ujë, s'është problem fare, po edhe kër nuk jenë, ato që jenë plazë. Në ujë, tu fatë kësi akoma nuk kam fillu të bëhë, dhe kështë qenë shumë bukur të bëhë. Bukur dhe ishte vërtet, në fakë. Në ujë dhe kështë qenë bukur me vërtet. Në ju është pak e vështirë të bëhë Vritën në këmbët nuk dhe vizë do të është e vështirë. Në që Shqipëria ka lërë mishmërinë. Ka, e, ka mundësi për të organizuar to. Zumba, to tani aktualisht që shojmë, përbën, si të thujë, thjesht animacione që njifën rëndon në gjithë botën për vitesh. Mi po, Zumba është termi i ri i kësajt kërcimi aerobie ritmike me bazë latine që ka dalë dhe ndosha nga trendi që është i Zumba tani është edhe më thonë që njerëzit e kanë hequ pak atë kompleksin dhe marrin iniciativën dhe qohen, kërcen, bëjnë, se gjitha ndepë bëjnë kurse, po latinet ne kemi 8 vjetë që i kemi hapur gjërësish në tregë, si kërcime, si festa, si gjitha dhe është bugur, kompleksitet është bugur. Bugur që ka fillu të bëjt dhe këtu dhe më thonë, sepse ja është ka që rrët viteve 90 kërë shkryuar paka shumë. Në vitet 90 po shkryuar në Kolumbi, nga kolumbiani kërcimtar dhe koreograf Beto Perez, Alberto Beto Perez. Dhe më pas, në 2001 ai shkoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku aty u bashkua dhe me dy të tjerë, pra u bë grupi tresh që u licencuan dhe u vu emri Zumba dhe mori goxha hov në gjithë botën. Këto 2-3 vite ka dhe që ka ardhën në Shqipëri dhe është goxha në modë. Jo vetëm për mbajtur topin formë, po edhe për të argëtuar. Unë për shumë, jo vetëm në plazh apo në pishina, edhe tek palestra ku bëj, nuk vim vetëm për të dobësuar, vim goca shumë elegante, që vim vetëm për të argëtuar, sepse është me të vërtet shumë argëtuese. Vetëm për femrat është apo ka dhe meshkuj që janë? Është edhe për meshkuj, pavarësisht se meshkuj shqiptar. Është për meshkuj. Është pak koma ndjer. Është pak ndjer. Ne patëm ftuar te një nga lokalet që organizojmë shpesh, patëm ftuar një nga më të mirët në fatkesish nuk arritëm si jemi ta video, nga më të mirët në zonën e Europës për Zumba. Kolumbiani ishte dhe aji, pavarësisht se Kolumbiani ishte, për jetonde në Lugano. Dhe koreografitë e ti ishin shpërthyse në maksimum. Gjë që edhe unë që e njof zumbën më shumë në përmjetë Brajanës edhe miqve tjerë, sepse profili është kërcimi latin, e kisha dhe dikut vështirë të ndiqja me ate devizje, le themi, gjarëpërorë të trupit që bëndë dhe
ajt shumë ekspresiv sa ishin të gjithë koreografitë e tij. Më thënë që ne të arrim në atë pikë, okej, mund të arri në dritje dhe një 50 që 100 që persona shtjerë që janë në treg për saj e fete, jam suar me kërtimi latine të tjera. Mi po të vinë meshkuj, dhe më thënë, si shkojnë palesë, të vinë bëjnë zumba, është shumë gjëra. E me ti mendonë se është e vështirë të kapin, apo është dhe është kompleksë. Edhe tek latinet e di që e kemi diskutuar, që dhe tek latinet ka një lojtë të rriqe. është kompleksë latinet dhe imaginot tek zumba, dhe më thënë, që është akoma më ekspresive, ka akoma më dridhje, më levitje, më shpërtim. Se e këshu ju me shkujtë shqiptarë? Jo, ti do me thënë, ju me shkujtë shqiptarë. Se së shimë dritë i duri për t'jo. Jo, vazhdojnë dritë rrëta. Pa. Për vështërsi nuk do thoja, do më thënë vështërsi mund t'a ketë në basë e latinja më tepër sepse ka hapat bazë. Nuk është është vështërsi e madhe, por zumba nuk është se ka hapa bazë që mund të thuash është e vështirë për të ndjekur. Dikush mund ta bëjë më fort, me intensivitet ose me shkujtë shqiptarë kanë qenë mund ta bëjë më lehtë. Të pregu. Së të tamu, së të... Nuk i përshqen këta alternativat e tjera të arktimit. Aerobi besoj se duhet ketë më shumë quna për aerobi. Me aerobi si jam e shkët? Asë në aerobi. Në aerobi nuk ka. Nuk ka. Më zëmë, TikTok më kërkojnë, po që jo. Se po ta mendosh mund të jetë një nga mënyrat me intrigant. Për të afar femrave. Asë për këtë se bëni. Se pari që po të mendojnë, ti bë një thiri që ti dhe që shkoni. Po gjitha të... Edhe tek femrat, besoj se më vizitëron mosha, e re, adoleshenta, të rinjt, të rejat, apo... Po ta marim të pelisar ku unë jam, varion nga 20 dhe 20, më thënë mosha, me sa ka, që mund vinë është e re, po. Po që më mirë kërë të iren të që janë në mos madhe se këto nuk e di pëse ndodhë, do me thënë që janë më të qliruar, më pa kompleks, se sa të reja, ndodhë shumë shpesh. Kanë dikuar dhe dasmat në dërëzit. Eksperienta. Se moshat më të reja, maksimumi kanë dikuar muzikën në këtu, edhe se kanë atë e dishmërin e trupë, gjimë vetëm atë e, ndjekin ritmin house dhe kaqë. Realisht, ndoshta ndikon dhe kjo, se kam mendu dhe unë shpesh e ka të më thënë që... Se dhe ti e ke ndjerë këtë gjëtë, me thënë. E kam ndjerë dhe unë këtë gjëtë, me boshën bitë 35, 20, 25, ka pasëm, ose edhe moshë më të madhe, kërësisht, janë grupet veçana që kemi kryuar. Dhe më thënë, nuk ishan të ekspresivitetin që mund të mësoj një vajtë që është, apo një djallë, të uspinus 20-30, që kur i mëson, kalon një muaj gjysëm, okej, ka fituar sigurin, di të rëtulloj partnerët, marri komanda, tjapi komanda, po kanë atë lishmëri që në fillim që apat e pare, sa tja shpjegon që 1, 2, 3 pare, 5, 6, 7 mbrapa, e kanë atë... I kapi shumë shpet, e kapi shumë shpet. Ndo shanë dikon ato vajtë se ti kanë pas bërë që me herët e ti kanë nga pasë. Rimia, thuaj. Ku ndryshon në aerobia? Në plajsh, në pishin, do me thënë në det, në rër, në ambient të hapur, nga jo e palestrës? Shkala vështirësis do të thuash, apo si është... Jo, qof nga mënyra se si ti instrukton, nga mënyra se si ata e kuptojnë, nga fakti se në plajsh, po them, janë njërës të rastësishëm dhe së të kanë para, po ndjekur asë njëherë mënyrë edhe të fiturat njohëra, pëse jo edhe mishme njëri tjetërin. Kur jetë në palestër, ndanë edhe grupet fillestare, grupet avansuara. Normalisht ushtrimet janë më të vështira për grupet më avansuara. Ndërko që në plajsh, relativisht nuk i një, më thënë, njerëzit që janë aty, kështë do mundohë është të kesh një klasë sa më të letë të kapshme nga ana turistve, do të mendohë që nuk është parsore gjithmonë fakti për të dopsuar, ndërko që palestër është. Kështu që duhet gjesh një klasë ushtrimesh sa më të lehta, sa më argëtuese. Ndoshta edhe muzika nuk mund të jetë më argëtuese për turistët. Që ti të kapshëm dhe ti të një orë sa më shumë argëtuese. Gjithmonë duhet kapesh të fakti që ata individ kanë ardhur për të pushuar aty dhe duan thjesht të kenë një argëtim më tepër. Dhe më pas pëse jo dhe tonifikimi trupit edhe dopsimi që mund vinë në qofë se ato e bëjnë çdo ditë. Ose të faktën të mësojnë disa ushtrime t'i bëjnë vetë të nesë mërë mëgjes kur zjojnë me që ndetin e kanë aty. Më të leta që mund t'kapin nga zdo kush, se jo gjithë jemi talentuar ose mund t'i kapin, t'i kapshëm. Me ndoshë që ka dhe përzirje e larmishmëri moshë. Që jam e kollaj t'kapshëm. Keni filluar këtë sezon, apo po kanë qenë bashkëpunëtorët e mi, të tonët më sakë të temit, kanë bërë 2-3 dalje jashtë Tiranë. Po jo shumë e ndosha efekti kohës. Unë kam disa plane, akome atë konkluduar të mamë, që ndosha mos mund t'jem dhe vetë, po t'jem mishtanë që bashkëmënojnë për eventet latine gjatë gjithë sezonit dimëror,
mund t'jen ato atje, dhe unë mund t'jek punën t'jera, nuk e di, akoma s'kam diçka konkrete, po që kërkesa ka dhe na presin. Na presin, me thënë drejtë na presin, na kanë telefonuar, shiko se ka filluar, e në të prejnë të shtunë, e djela, para ditja është plot, kanë ato që shkojnë thjesht për një ditë që ndosha vinë nga Rrethina, Vlora, Fieri, këto, se ato që shkojnë nga Tirana, vinë përgjithsi nga e premtja dhe të shtunë, djeli keni këtu, hajde bëjmë diçka, dhe ndosha s'kana ka favorizu dhe koha, dhe themi që shumë shpejt do jemi në Giro, kryesisht në jug. Gjithmonë kryesisht në jug, nuk është disa sipër me... Shiko, ishim me Brianën weekendin e kaluar, për shkak se kishim ca miq në Shëngjin, me thënë drejtën, dhe nuk ka jetë. Me gjithë dëshirën e mirë, unë adhuroj Adriatikun, nuk jam nga to të fiksuar... Nuk ka jetë në këtë zhanër, apo? Në këtë zhanër, po, janë kryesisht pushus me familjarë, me fëmi, me qëtësin e tyre, nuk gjeje... Përse ju bëhet për shumë zhuar? Nuk gjeje, dhe më thënë, aktivitet lokalet, apo do të pish një koktejle, këtë vëshirë të pish, realisht. Nuk shëbën asë koktejle, më thënë, janë tipik plazhe familjarë, janë plot. Për mashallah, bëhet që jemi qërin e këtë. Gjithë se të ndryshon dhe pjesën e Adriatikut. Po që është kjo pjesë akshu që... Nuk ishte për ju. Po ka filluar dhe diku Gjiri Largi, nga informacionë që kemi. Jam bërë partit kjuma njëherë, ishëm dhe prezent me një inaugurim atje. Kemi pas kërkesa dhe për aty, ndoshën a bje dhe në barë, sa shkem dhe vim bërnda ditës. Po, është afer. Është dhe afer, po qovem. Do me thënë, juve ju duhet jo gjdo vënd ku ka detër rër pushuës është i përshtachme për Zumba, për Latine, për Aerobia, po jo? Sigurisht, duhet ambjendi që t'ket pak rini, t'ket marrë pak atë profilin si ambjend që ka aktivitet. Kupton që ti t'shkosh dhe të t'presin me ambjend festiv, jo t'shkosh dhe... Tja për shpirtin për të kryuar diçka që ti... Se pak jemi të ngurtësuar ne në koncerte, spektakle dhe... Po s'duar të rëkiti a i në gjithë pëse duar të rëkasën. Po s'ishtë vetëm ajo iniciativa, dhe më thëna ishë e meri pari dyti i treti, se pasaj të vinë gjithë turmë. Ideja është a i ku që e fillon dhe... Se qefin e kemi, dëshirën e kemi që të ngrijemi, të kërcemi, shqiptari e ka këta. Po, sa të bëhet 4-5 veta, o, pa, që më dhe... Ideja, fakti që jenë ambjet të hapur edhe duket si kur ke shkuar për tjetër gjë aty edhe jo. Dhe me thënë, ne i mendojmë shumë gjatë to edhe pëse aqë, sekonda jo dhe pasaj të gjithë përpshien. Mirë, ju vetë pushoni apo s'pushoni apo jeni më tepër në gatishmëri? Në e faktikisht punë me qefe kemi. Ju bëni një rrugë të punë. Më personalisht nuk e quaj punë, kam goxha pasion dhe për mua është edhe qef, është edhe argëtim. Kështë s'mu da quaj të të punë. A tjesë në atë parimi që po bërë një punë që... Që e ke qef? Nuk punon asë një punë. Pikërisht. Bërë ke punën me pasion me kënajsi, nuk i ndjenë pare asë lodhjen. Ishtë knaqesh, bashkë më punë. Të japë një Një shembull shumë shkurtër. Kisha lënë orar me një mikun tim, ai martohet javës që vjen. Dhe për t'i bërë dy hapa vajt apo pak bachata duat t'i fus në popullojnë e kërcenë. E kërcenë vetë. Edhe shkova me Brajan, hapëm palestrën, ullëm pim diska të këbari në krah, diskutua, më futëm brënda, mësuam sa patë mund t'i me mësua, erdo në kotat për Zumba, pritëm gota dhe Zumba, përshëndetëm si kaloj, ava qa bëhet, mbaroj Zumba, ullëm për një kafe tjetë e prakullore dhe më thënë është kjo forma e punë, si pret njës, kërcen, një për tjetë, shkon tjetëri, vjen, më thënë... Kërkon dhe njërë energji dhe që ta bëjnë me dëshirë. Është diçka e bukur realisht. Që ju merë një knajsi. Ne kemi përfunduar që të titrat kanë vërruar. Kemi përfunduar emisionin, kemi përfunduar transmitimin e gjithë javës. Ju uroj fundjavë të bukur. Sa më shumë aktivitete argëtuese në këtë sezon të shkurtër të merës. Me sigurit të shumë në plazhët e Shqipërisë. Do, dëshirëme sigurit. Me knajsi. Faleminderit që ju jeni. Nda, mësu, ka që qimë të pësot? Dëshirëme të afonëm. Ja,